سور قیل کارو نس می کراسی می زیر مایش میر پون کراسی می کمونه تیرا پراب پیس مور قیل کچن مای می Ne vazhdimisht dim edhe duhet me qenë kritik dhe me thonë ndaj institucione që dheqme, ndaj pushtetit. Po gjithmonë kritik me ato që me ofru alternativa ose me nxit ato që me qenë me punu ma mirë, me punu ma shumë. Mendoj se ishte një nismë jashtëzakonisht e mirë, këtë qëllimi i këtij takimi. Përveç takimeve ndryshme që i mbajmë, do të thotë takimi i sodit ka të bëjë edhe takimi me një kategori të caktuar në këtë rast me tritë, rreth participimit tyne, do të thonë proceset e ndryshme në vendimmarrje në komunën tonë. Besoj që takimet i tilla janë shumë nevojshme, do të thotë ndikojnë direkt në rritjen e angazhimit më të madh të trenisë, më të trive në përgjithësi, do thotë për në komunën që ato jetojnë. Realisht u shfrytëzu, do thotë, pa të mundsinë, do shfrytëzu në kohë që la kanë dispozicion, do thotë, ku ngritën shumë çështje që janë me interes, do thotë, në cilësinë e kryetarit, do thotë, mora pat edhe komente, por edhe shumë pyetje të cilat, do thotë, janë shumë me interes, do thotë, për të rritur në përgjithësi, për punën tonë, edhe për përgjithësi tonë, të cilat e kemi si komunë. Dhe besoj që nisma të tilla, do thotë, takimet e tilla janë shumë të rëndësishme që ndihmojnë punën tonë në përgjithësi, do thotë, edhe rekomandimet që dalin edhe konkluzionet që dalin nga këto takime, do thotë, janë shumë nevojshme, do thotë, për një për qëllimet dhe të objektivat dhe matë mire dhe në këtë drejtim dhe sidomos nisma tila që ndikojnë direkt në integrim maj madhe të rrimit dhe të në proceset politike dhe në proceset vendimorsën e përgjësit. Jam për cjallë si regull të takimeve që organizanë folën fole, edhe takimi nëse të me kumë prit me pa dorem, fakt edhe ju kumë kontaktu edhe ju kumë shkry që kur dhe të mbahet, mas ne mu ka këthi përgjigja, të e po diskutimin shumë të mirë që është bo në komuna tjera, kumë prit që edhe sot kumë e koni diskutimi mirë, ashtu edhe dollë, edhe pse pak pjesmarja ishte vogël, mirë po diskutimi ishte shumë nivel. Na sot këtu i para që tëm kërkesa tona edhe problemet me cilat balafaquat rinia drenosit, që kanë qenë kryesisht mungesa e hapsirave për trin, edhe mungesa e bugjetit. Në fakt, dhenjën e hapsirave dhe krijimin e hapsirave rinore në drenas, po edhe në Kritë Republikën e Kosovës e obligon ligji për rini, dhe me thonë qendrën rinore dhe hapsirat për këshillët veprimit. Drenasi nuk e ka, dhe po besoj që së shpejti ka më bashkë të që shmërën premtim edhe për i kryetarit komunës që ka më bënë këtë pjesën e objektit tjetër. Strukturat rinore në drenas janë mjaft mira, mjaft aktive, mirë po do që me i përkra pak ma shumë edhe me dhonë hapsira pak ma shumë.